Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Me qënë se tani është koha, ja metoda ideale që umrun nga pickimet të mushkunjave. A jeni nga ta persona që pesdiseni shpesh nga mushkunjat? Ullëntimet kanë vërtetuar se mushkunjat mund të mësojnë me shpejtësi dhe të mbajnë në mend aromat. Dhe kjo është ajo që i bën disa njerëz më të prekshëm se të tjerët. Ju mund të zbukuroni oborin ose kopshtin tuaj me disa bime të dobishme. Në këtë mënyrë, ju dëmroni veten dhe kafshët tuaja shtëpiake nga pickimet e mushkonjave, dhe në të njëjtën kohë do të jeni më të shëndetshëm. Një mënyrë tjetër për të mbrojtur nga mushkonjat është vaji i trupit. Ju mund të bëni një spray trupi me vaj thelbësor të trupit ose thjesht aplikoni disa pika në lëkurën tuaj. Ky ilaç është gjithashtu shumë i shëndetshëm për trupin tuaj. Dhe duke përjashtuar spërkatjen kimike me kremra që mund të ndikojnë në lëkurën tuaj dhe mund të acarojnë atë, madje mund të shkaktojnë edhe alergji. Një mënyrë tjetër për të mbajtur larg mushkonjat janë qirin citronela. Nëse nuk mund të keni bimë në shtëpi, një mënyrë tjetër për të mbajtur larg mushkonjat janë në qirin të citronela, që mund të jenë një zgjidhje e shkëlqyer për të mbajtur larg të problem. Këto lloj të qirinjve janë popularizuar dhe janë aprovuar nga ullëntimet. Nuk kanë asnjë efekt anësor. Shtëpia juaj do të mbajë një aromë të freskët dhe nuk do të shqetësoheni më nga insektet. Mënyra tjetër për të mbajtur larg mushkonjat është uthulla e mollës. Është e mahnitshme se sa e dobishme dhe e qëllimshme mund të jetë uthulla e mollës për të mbajtur larg mushkonjat. Shumica e njerëzve kanë disa përdorime të uthullës së mollës në shtëpi. Kështu që nëse vendi juaj po lakmohet nga mushkonjat, mund të përdorni uthullën e mollës, pasi aroma e tyre i mban ato larg. Një mënyrë tjetër janë bimët natyrale. Bimët të ndryshme natyrore mund të shërbejnë më mirë se sa ilaçet kundër mushkonjave. Madje do t'jenë edhe më të kënaqshme për ju, sepse do të zbukurojnë në kopshtin dhe bimët do t'jenë më të shëndetshme. Edhe nëse jeni në pallat, ja disa bimët të vogla që mund t'i mbani në balkon. Ka lloje të ndryshme që mund t'i vini në shtëpi, por më të kryesoret kundër mushkonjave janë rozmarina, hudhra dhe livando. Spërkateni me aromë livandoje të gjithë shtëpinë dhe trupin tuaj. Është shumë e rekomandueshme të blini një spërkatës të tillë, sepse është i thjesht, gjithashtu shumë i përdorur. Gjithashtu do të mbajë larg mushkonjat dhe trupi juaj nuk do të pickohet nga këto insekte të bezdishme. Mënyra tjetër janë qirinjt. Gjithashtu qirinjt të ndezur në shtëpi me aroma të ndryshme mund të mbajnë larg mushkonjat. Uthulla e mollës. Është e mahnitshme se sa e dobishme është uthulla e mollës. Shumica e njerëzve e kanë atë në shtëpi. Kështu që nëse vendi juaj sulmohet papritmas nga mushkonjat, tani e mësuat zgjidhjen, mjafton të përdorni uthull molle. Mënyra tjetër është ujë me sapun. Nëse kaloni shumë kohë në oborin tuaj, sidomos në mbrëmjet familjare ose duke lexuar një libër jashtë, vendosni një pjatë me ujë me sapun aty pranë. Pas disa kohësh do të shihni se mushkonjat do të mbyten te pjata me ujë, dhe librin ose bisedat me miq do t'i keni më të këndshme. Mënyra tjetër është hudhra. Sipas disa shembujve të bërë, ka rezultate se po të hani pak hudhër, aroma që ajo ka do të mbajë larg mushkonjat. Për ata që kanë në qef hudhrën është një zgjidhje shumë e mirë, por për ata që e urrejnë, duhet të dini se është më mirë që të konsumoni pak hudhër sesa të duroni dhimbjet që shkaktojnë pickimet e mushkonjave. Prandaj, këtë verë përpiquni të qëndroni të shëndetshëm dhe larg nga pickimet e mushkonjave, në mënyrë që të mbroni veten dhe trupin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarin dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. A e keni pyetur në njerë veten, pse i të rishni si me magnet mushkonjat? Ekspertët thonë se aroma, shikimi dhe inzehti ndikojnë në pickimin e njeriut nga insektet. Të dhënat janë të bazuara një studim të publikuara së fundmi, ku evidentohet se mushkonjat janë të tërhequra nga aroma e dioksidit të karbonit, që është frymëmarrja e njeriut. Insektet e kapin këtë aromë në një distancë prej 10 deri në 50 metrash. Duke u afruar, ato krijojnë një pamje vizuale të presës së tyre, edhe kjo është testuar nga studiuesit të një lloji
të më shkoj një sëzes. Ato shohin trupin e njeriut nga 5 deri në 15 metra. Mushkonjat të rriqen nga nxehtësia e trupit të njeriut, të cilat studiuesit e kanë konfirmuar nga një panel në mënyrë se si insektet i afrohen të nxehtit brenda 1 metri. Pickimet të mushkonjave, skuqja, kruajtja e entja, largohen vetëm duke përdorur gjelin aloe vera. Para se të shikoni pjesën ku keni pickuar nga mushkonjat, mjekët këshillojnë që të fërkoni pjesët e infektuara të vendit me pjesët e brëndshme të lëkurës së bananës ose me gjelin e nxjerrë nga aloe vera. Trajtimet me aloe vera kanë prova të dhëna se janë rezultative në neutralizimin, gjithashtu përmirësojnë ekzemat dhe largojnë në skuqet. Lëkura pasurohet me lagështi dhe ushqyes jetësor për të ndihmuar rigjenerimin e plagëve dhe për të përshpejtuar rritjen natyrale të qelizave të shëndetshme, dhe në këtë mënyrë do të mbroni veten nga infeksionet që mund të vinë si pasojë e mushkonjave. Duke përdorur aloe vera, qelbëzime, djegje, pickimet e insekteve dhe gërvishtjet shërohen më shpejt se zakonisht. Lëngu ose gjeli aloe verës mund të përdoret gjithashtu si një alternativë balsamike në sportet të përgjithshme, dhe produkte kundër tërheqjes dhe bllokimi muskular gjatë terapisë në rast të dëmtimeve sportive. Mjekët popullore rekomandojnë që nënat të përdorin prodhime natyrale të aloe verës për të kujdesur për lëkurën të ndjeshme të fëmijëve të tyre, në vend që të përdorin kremra të produkteve kimike, të cilat përmbajnë përbërës që mund të shkaktojnë alergji në lëkurë. Për këto trajtime aloe vera përfaqëson një alternativë të mrekullueshme. Pickimet nga insekte të ndryshme janë të zakonshme, sidomos gjatë pushimeve verore. Shumica e këtyre insekteve nga insektet shkaktojnë vetëm reagime lokale, duke e përfshirë këtu skuqje, tejntura, dhimbje dhe kruajtje. Por nga dhe njerë, disa njerës reagojnë ndryshe, dhe kjo duhet trajtuar me njerë nga mjeku. Për të evituar problemet të pickimeve të mushkonjave gjatë pushimeve, merrni me vetes përkatës kundër pickimit të tyre dhe insekteve të tjera, e nëse pickoheni, largoni thumin nga lëkura dhe pastrojeni mirë vendin e pickimit me ujë dhe sapun. Më pas, mbani mi të një paku me akull për të ftohur vendin e prekur gjithashtu, aplikoni edhe krem antiseptik për të shmangur infektimin. Tre vite më parë, në vendin tonë u vure se prania e mushkonjave tigër, e cila konsiderohej rrezikshme, pas pickimit krijonte alergji, dhe mund tjetë një burim i sërë së mundjesh. Për të mbrojtur për këtyre insekteve, specialistët u bojnë thirrje të gjithë qytetarëve që të përdorin disinfektues dhe kremra mbrojtës. E njëjta kërkesë u është bërë edhe bashkive për të marrë masat e duhura për desinfektimin e zonave që mbulojnë. Më shumë komplikacione, pickimi i mushkonjave sjell tek fëmijët, pasi për shkak të imunitetit të dobët të organizmit, irritimet janë më të mëdha. E quajtur mushkonja tigër, pasi nuk është e zezë, por ka vija të bardha, sipas specialistëve, insekti mund të ketë ardhur në vendin tonë nga makina që udhëtojnë jashtë vendit, të cilat nuk janë dezinfektuar. Kjo pasi aty mund të keni lënë vezët e tyre edhe mund të jenë përhapur me shpejtësi. Por çfarë shkakton pickimi i mushkonjave? Ai mund të shkaktojë alergji, irritime të lëkurës, kruajtje në trup, puçra të kuqe, sëmundje infektive. Në mënyrë që të mbroheni nga mushkonjat, duhet të dezinfektoni ambientin, të përdorni spray dhe kremra që largojnë mushkonjat, të kontrolloni bodrumet dhe të spërkatni me pesticide të gjitha ambientet për t'i vrarë njëherë mirë këto mushkonja. Disa njerëz vuajnë nga këto insekte më shumë se të tjerët. Mirë po, për këtë arsye, do ju japim disa këshilla se si të mbroheni nga mushkonjat. Femrat mushkonja, të cilat sulmojnë, janë të tërhequra nga dioksidi i karbonit. Sipas një studimi të realizuar në vitin 2002 dhe të publikuar së fundmi, femra shtatzan në muajin e fundit nxjerrin dioksid karboni 21% më shumë se sa femrat e tjera. Përpos kësaj, femra shtatzane lëshojnë aroma të përqendruara dhe tërheqin insektet. Nëse keni djersitur, keni predispozita më të mëdha për të pickuar nga mushkonjat. Acidi laktik, i cili nxjerrhet përmes të djersiturës, është në të vërtetë tërheqës për mushkonjat. Gjithashtu, nëse ju jeni të lodhur dhe keni djersitur, edhe temperatura e lartë e trupit tuaj do t'i tërheqë mushkonjat. Prandaj gjatë verës, qëndroni sa më të freskët dhe sa më të hidratuar,
në mënyrë që të mbroni veten. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.